Unë pajtohem plotësisht dhe kam informatat të sakta që grupin fjalë ka qenë i ushtruar në Rashka dhe shumica e ty një shtetas të Kosovës ka shpërthy ndoshta pak para kohës se që e kanë planifikua ta, por unë do të thoja që Kosova është në rrezik, është në rrezik nga Serbia, dhe e mbështes fuqishëm atë veprimin e forcave të NATO-s, të cilat vinë në Kosovë. Kur thoni rrezik nga Serbia, i druheni sulmeve, po flisni për sulme të tjera, të tilla, zoti Haliti? Unë besoj që nëse NATO nuk ndërmerë masa shtesë për ta mbrojt integritetin e Kosovës, zoti Vučić mund të merë masat e tjera, sepse ky sulm i përngjan shumë ngjarjeve që kanë ndodhë rreth Donbas dhe këtyre territoreve ku po luftohet në Ukrainë, dhe është skenar pothuajse i njëjtë. Prandaj po them që NATO ka përgjegjësinë. Nuk ja kemi dhënë në detyrë, por ka marrë detyrën nga Këshilli i Sigurimit, dhe unë po besoj që NATO do të ndërmerë masa që të mos ndodhin situata të cilat do ta përkeqësojnë gjendjen. E qartë.